pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pse fitnet ishin të pakta. S'kishte aq shumë fitnë. Shumë pak. Pse? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i angazhoi sahabët me dy gjëra. Me dituri dhe i angazhoi me ibadet, me adhurim ndaj Allahut azza wa jall. Kurse na sot angazhohemi me çka? Me rrjetet sociale, me gibet, me humbjen e kohës, vetëm me punët e dunjas, e me punët e ahiretit jemi pak. E prandaj sprovat na janë shumu dhe na kanë sulmu fort. E ilaçi i këtyne, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu, na ka informu, siç ka ardhur në hadithin e Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve na këshilloi me një këshill që na preku fort në zemrat tona. Dhe sytë tot na umbushën me lot. Dhe i thash thot ja Rasulullah, kjo këshill po na duket si këshill lamtumirse. Andaj na jep një këshill që do ta mbajmë mend. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, friksojuni Allahut dhe respektoni ata të cilët i keni udhëheqsa. Edhe nëse bëhet udhëheqës ndonjë rob i zi. Nëse bëhet halife ndonjë rob i zi. Me shariat, me ligj të Allahut azza wa jall, robi nuk lejohet me u bë halife. Nuk lejohet me u bë halife robi. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka do të na thotë, nëse ky arrin një forcë robi dhe e merr sundimin dhe bëhet udhëheqës për ruajtjen e gjakut të muslimanëve, nderit të muslimanëve, mos bëhet fesad, mos bëhet shkatrim tok, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, binduni dhe respektoni edhe atë.